përpara. Dhe nëse ne nuk bëhemi të gjithë bashk, atëherë neve kemi më të vështirë. Bashkimi bën fuqinë. Mësimet e erojton kombëtar. Zoti Ali Mehmeti, sheh ndonjë ndryshim mes kandidatëve të listës së hapur dhe atyre të listës së mbyllur sa i takon angazhimit në terren? A është angazhimi i njëjtë? Ju thash pak më parë këto kur ju përmenda kamerat. Unë jam terren, do të thotë që nuk arrit do të monitoroj dot gjithkund tjetër që është në terren, sepse ndodhen vend në terren. Jo, keni një vlerësim nga njerëzit që takoni, për shkakun që mund të keni shkuar ju dhe nuk i kanë shkuar kandidatët e listës. Jo, është e kundërta, tash ka ndodhur një paradoks me këtë lloj sistemi zgjedhor kështu çal që kemi ne. Po dalin ata të listës së mbyllur më shumë. Jo, kemi një problem të kundërt që po i shohim shumë më tepër njerëz. Po i shkojnë disa kandidatë, kryesisht të listës së hapur, kryesisht, po dhe të listës mbyllur, patjetër. Po më pak të listës mbyllur. Po shkojnë shumë. Kemi problem. Pra nga ajo pjesa s'vjen me na pa njerëj, tash kemi dalë ke pjesa po na vinë shumë njerëz. A është kjo një gjë po e mirë? Unë mendoj që mirë që nuk angazhohen kaq shumë edhe atë listës mbyllur, doktor, se pastaj do ishte më. Do thash, unë nuk i vendos dot një çip secilit për të parë se ku shkojnë dhe çfarë bëjnë gjatë ditës, sepse jam i angazhuar vetë në terren. Ditë them që në zonat ku ndodhem kanë ardhur kandidatë të listës mbyllur. Jo të gjithë kanë ardhur sipas zonave që janë përcaktuar për deleguar. Jo, janë ndarë zot. Tirana shumë e madhe. Tirana është numri më i madh i banorëve qarku Tiranë. Ju doktor, kush është nga kandidatët e listës mbyllur që vjen në zonën tuaj? Po ju e dini 12 kandidatë e listës mbyllur të Tiranës. Unë punoj në gjithë Tiranën. Po. Do të thotë që të gjithë kandidatët kanë drejtën e tyre të punojnë aty dhe të japin ndihmën aty. Kështu që unë mendoj që po për shkak të procesit. Jo, për të kuptuar ndonjë paradoks. Ka disa, unë ja thash kush ishte paradoksi. Paradoksi si vjet është që shumë më tepër kandidatë listës së hapur shkojnë e shohin një zonë caktuar dhe mund të qellojë që të bëjnë disa takime. A është kjo produktive apo jo produktive, ne do ta shohim pak më vonë. Vere që e njëjta situatë ndodhe ke kampi tjetër. Pse? Sepse e tillë ishte kjo reformë zgjedhore që unë mendoj ka tmerrsi shumë gjëra për të korrigjuar. Që nga fakti mendoj unë, që nga fakti le të themi i goditjes i asaj që unë quaj demokracia drejt për drejt, ose demokraci nga poshtë lart. Pra zgjedhësi duhet të ketë mundësinë të zgjedhë jo vetëm subjektin dhe programin e këtij subjekti, po dhe njerëzit cilët do ta mbrojnë këtë program dhe parimet e subjektit, se për këto parime ne jemi të gjithë njësoj. Por e drejta e zgjedhësve tashti është vetëm tek lista e hapur, po themi, kështu që në këtë drejtim neve këtë sistem kemi, do ta zbatojmë, po unë mendoj që ka le të themi shumë sfida dhe vështirësi ky sistem për të ofruar ato që duhet të ofrojë për këtë sistem elektoral. Zoti Ali Mehmeti, kush mendoni nga kandidatët e listës së mbyllur ka merituar më së shumti vendin në listën e mbyllur përpos kryetarit të partisë? Unë mendoj që ka disa aty. Pra, neve kemi bërë një udhëzim i cili fliste jo vetëm për primare, po fliste edhe për kontribute politike dhe sociale. E di që janë disa po një mbase, një mund thoni. Jo, mund shihni juve sa dush aty. Ka kontribute politike aty ka shumë. Pra shumë ata njerëz që janë, ju din disa vende janë për aleatët dhe është kontributi i tyre si aleat në numrat e tyre të marrin ato vende që janë alokuar dhe brenda Partisë Demokratike, kontributi politik i njerëzve që janë në atë listë, unë besoj që nuk është për tu diskutuar. Ajo çka ne kishim të rëndësishme dhe mendoj unë që mund të ishte bërë edhe pak më mirë, është edhe kontributi social. Pra kjo ka qenë më pak e vënë në dukje aty brenda, megjithatë ka një kontribut social të madh tek lista e hapur dhe këtë neve mund ta shohim shumë qartë. Po, por kur mblidhe një bëjnë dy, ja ka një ndryshim shumë madh. Bashkimi bën fuqi. Tashti, nëse kjo ka dhënë optimizimin e rezultatit, ne do ta shohim shumë shpejt. Në të dyja rastet, neve situatën e kemi të kryer, aktet janë zyrtare, unë jam person institucional, hecim përpara në këtë drejtim. Zoti Ali Mehmeti, çfarë mendoni kur dëgjoni nga bashkëpunëtorët tuaj, pra njerëzit e listës hapur apo të mbyllur, politikanë të Partisë Demokratike që thonë se Edi Rama i ble kundërshtarët e vet? Po ka ndodhur kjo, ne i dim këto gjëra. Po nuk kanë ndonjë çudi. E pyesim njerëzit si mendoni juve? Ka ndodhur që ka blerë Edi Rama kundërshtar? E din njerëzit vet. Nuk ka nevojë neve të themi gjë. Juve ka tentuar njëri t'ju blerë? Mua më pëlqen shumë fakti që janë shumë të qartë që unë jam i pableshëm dhe s'më është afru kush. Më pëlqen shumë, janë të qartë. Pra i gjen njerëzit më pëlqen qartësia në politikë. Qartësia në politikë mua më pëlqen. Dihet në popullatën tonë kush mund të jetë i bleshëm e kush është i pableshëm. Patjetër, ke i pableshëm jashtë nuk afrohesh fare sepse e ke shumë të qartë dhe më bëhet shumë qefi që më konsiderojnë tillë nga ana Partisë Socialiste. Zoti Ali Mehmeti, në mjekësi janë ilaçet ato që
parandalojnë, kurojnë dhe shërojnë. Kur flitet për krimin zgjedhor, janë institucione ligjzbatuese. Si e vlerësoni rolin e prokurisë posaçme në këtë fushat? Shumë dobët. Neve